Është dita 21 e përmbytjeve dhe fshati Obot është thuajse i izoluar. Banorët mund të komunikojnë me pjesën tjetër të vendit vetëm me ndihmën e automjeteve të larta të ushtrisë. Një makinë e lartë e ushtrisë e përshkon 8 herë në ditë rrugën prej rreth 4 kilometrash që lidh Obotin me rrugën kombëtare Shkodër-Muriçan. Ujë në rrugë arrin deri në 1 metër e gjysmë lartësi, ndaj edhe makinat e ushtrisë kanë të vështirë për ta përshkuar. Në të dy anët e rrugës, fushat dhe të mjellat janë të mbuluara nga uji, ashtu si dhe banesat e fshatit. Periudha gjatë e izolimit i detyron banorët që të drejtohen qytetit të Shkodrës jo vetëm për furnizime me ushqime për familjet e tyre, por edhe për nevoja shëndetësore dhe ilaçe. Prej vitesh banorët jetojnë me shqetësimin e përmbytjeve dhe këtu çdo shtëpi ka një apo dy varka, sepse edhe brenda fshatit në ditë përmbytje varkat janë vetëm një mënyrë për të komunikuar me njëri tjetrin apo për të dalë në rrugën ku ndalon makina e ushtrisë. Në fshat banorët thonë se situata është e vështirë dhe se pas gati një muaj përmbytje dhe izolimi, ato kanë nevojë për mbështetje. Na lëvizim me çizme gjatë deri to. Tonë aboti, 200 shpike në vaj. Për një të kërit. Dere dhe. Dy familje, tri familje ka himra në kërit. As ka arë kush mi ba, as mi kjo. I veshur me çizme të gjata peshkatarësh, Luigi Martini, thot se të pak janë zyrtarët që kanë hyrë në fshatin e tyre të përmbytur dhe se pjesa më e madhe nuk e njohin gjendjen në Obot. Si çdo familje e Obotit, edhe familja ti ka nevojë për ndihmë në këtë situatë të vështirë. Oboti përmbytet për aty në cilësojnë, se nuk përmytet për ujit, për shqyot, po përmytet për aty në cilësojnë. Jam 4 vetë në shpi, nuk jam, s'ta kanë për kodisan, asë një gjo s'ta kanë për unë, s'ta kanë për unë, facin e zesë. Edhe në përmbytjet masive të vitit 2010, Gregor Pema ishte zgjedhur nga bashkëfshatarët për t'i përfaqësuar si kryeplak i fshatit. Ai thosë se ndonse përmbytjet e këtij viti janë më të pakta se ato të vitit 2010, përsëri situata në fshat është tepër e vështirë, gjë që ka detyruar një numër familjesh të largohen drejt emigracionit. Situata në fshatin e Obot është shumë e rëndë. Fshati është i zhvilluar komplet. Makinat e ushtrisë i rrezikojnë edhe jetën e tyre me nabojt të poshtë e përpjet me naçit për lobojtit në blik. Në përshpia ujë është 1 meter, prezencë e folësët familjet 1 meter, dy familje janë shpërngull kanë dalë të një familje tjetër, dhe popri ko me vojë për shumë gjona, shumë pak kanorë, s'karë gjona kanorë një 5 tonë koncentratë, edhe kaj pak është shimë për shmi, dhe do bidu në ujë, gjatë jetës në kanë pojët është një mujë që në drathu manë. Në këto ditë të vështira përmbytje, fshati Obot duke thuajse i braktisur dhe i lënë në mëshirën e përmbytjeve që nuk dihet se kur do të përfundojnë. Niveli i ujit vazhdon të rritet me shpejtësi në fshatin Obot duke shtuar numrin e banesave të rrethuara nga uji. Banorët shprehen të shqetësuar për ditët në vazhdim dhe kërkojnë mbështetjen e strukturave shtetërore, kryesisht për furnizimin me bazë ushqimore për baktit. Për Zërin e Amerikës, nga fshati Obot, Pëllum Sulo.